Delegacioni i 5 eurodeputetëve që vizitoi Shqipërinë deklaron se bojkoti i kuvendit nga ana e opozitës shpengon ambicjet e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian dhe i bën thirrje politikës që të gjejë zgjidhjen brenda institucioneve. Juristët shprehen se oferta e Berishës për hetimin e zgjedhjeve nga një trup prej 100 prokurorësh nuk shmang politikën nga ky proces verifikimi. Sipas tyre mjafton një mbledhje e komisionit hetimor që të vënë në lëvizje prokurorinë. Ulja e borxhit publik dhe deficitit buxhetor mbetet sipas ministrit të financave Bode një mënyrë efikase për të mbajtur larg situatat e vështira ekonomike me të cilat janë përballur shumë vende, mes të cilave edhe fqinji jugor, Greqia. Zyra për mbrojtjen e konsumatorëve denoncon skandalin e shpërndarjes së një botimi për mësuesit, nëpërmjet të cilit synohet që t'u jepen fëmijëve leksione se si të ndryshojnë preferencat e tyre seksuale. Pas disfatës në zgjedhjet lokale, Sarkozy po mundohet të rekuperojë se është mundur nga imazhi dëmtuar i qeverisë së djathtë në Francë. Sipas analistëve, ai po përpiqet që me këtë lëvizje t'i paraprisë zgjedhjeve presidenciale të vitit 2012. Pasi ka fituar trofeun e topit të artë, argentinasi Lionel Messi duket se ka edhe këmbët e arta. Pasi është futbollisti më i paguar në botë, në llogarinë e tij derdhen çdo vit 33 milionë euro, 3 milionë më shumë se sa Beckham dhe Cristiano Ronaldo. Me mbroma të nderuar teleshikues, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në televizionin Kombëtar Klan për të njohur me ngjarjet kryesore të kësaj të martë të 23 marsit. Tashmë mund të flitet për përfundime të vizitës që delegacioni i lartë i Parlamentit Evropian zhvilloi në Shqipëri në suazën e zhvillimeve më të fundit politike. Tashmë të pesë anëtarët e delegacionit nga ana e tyre kanë arritur në përfundimin se bojkoti i punimeve të kuvendit nga ana e opozitës shqiptare përbën një pengesë për ambicien e Shqipërisë në antarësimin e saj në familjen e Bashkët Europiane. Vetë kryetari i delegacionit, Eduard Kukan, intervistuar nga korespondentja në Bruxelles, Erisa Zykaj, është prehur se Shqipëria i ka arritur të gjithë kushtet e nevojshme për liberalizimin e vizave, duke u shprehur se kriteret janë kryesisht teknike. Sipas tij, nëse kërkohet një zgjidhje politike, atëherë ajo duhet vi vetëm brenda institucioneve. Ndjekim kronikën e përgatitur nga korespondentja jonë. Delegacioni europarlamentar që sapo është kthyer nga Shqipëria konsideron se vendi ka përmbushur kushtet teknike për të futur në listën e bardhë të Schengenit dhe se Komisioni Europian duhet të ndjek anën teknike siç ka premtuar që në fillim. I would say that we were impressed by the technical... Mund të them se ne jemi të impresionuar me instrumenta teknik që janë të nevojshëm për heqjen e vizave afatshkurtra. Ne i kemi parë dhe çdo gjë po ecën siç duhet. Komisioni Evropian është shprehur që në fillim se ka vetëm kushte teknike dhe jo të tjera. Atëherë, nëse këto kushte teknike janë plotësuar, unë jam në favor të heqjes së vizave. And if those technical criteria are fulfilled, I'm for the introduction of the visa-free regime. Atëherë, kur ju jeni të kënaqur me progresin, prisni që Komisioni Evropian të jetë pozitiv në vlerësim? Yes, I think that should be only fair. Po, do të ishte e ndershme që kur kushtet që janë vënë për të plotësuar janë përmbushur, atëherë të shkohet përpara me procesin. Por edhe pse kushtet teknike janë përmbushur, klima politike duhet përmirësuar. Well, when we talk about progress, there are many kinds of progress. So whoever is paying a visit. Ka shumë lloje progresi. Kushdo që vjen në Shqipëri, kryesisht në Tiranë, është i impresionuar me progresin që ka bërë vendi. Ku flasim për kushtet teknike, për heqjen e vizave afatshkurtra, siç janë prodhimi i kartave të identitetit apo përmbushja e pasaportave biometrike, rregullat e procedurave dhe gjithçka, hapat që janë bërë janë impresionues. Është shumë europiane, madje më shumë se standardet europiane. Por kur vjen puna te klima politike në parlament ndryshon çështja. Teknikisht ju i përmbushni kushtet, po ku i dihet se kur do të hiqen vizat? Qytetarët shqiptar duan heqjen e vizave tani. Pra ka edhe një pjesë politike të procesit dhe ne duam të përshpejtojmë këtë proces. Ne po i kërkojmë Komisionit Evropian dhe Këshillit të bëjë propozimin jo sa më shpejt të jetë e mundur, por në fillim të pranverës. Fillimi i pranverës është tani, punorësh. Duhet që klima politike në vend të përmirësohet sa më shpejt. Pranvera po vjen, dimri shkoi. Është vërtet momenti që të provohet se pranvera në Shqipëri do të jetë shumë më premtuese se sa dimri. Legislative proposal. Not as soon as possible, but in an early spring. And early spring is going to be in a few hours. There is an urgent need.
for a progress inside of the country to improve political atmosphere. The spring is coming, so the winter is outgoing. And it is the very right moment to prove. Po kështu, në një deklaratë të përbashkët, deputetët e Parlamentit Evropian, Eduard Kukan, Jelko Kacin, Simon Busutil dhe Tanja Fajon dhe Marie Konerlisen, theksojnë se të gjitha përpjeket për të bojkotuar punën e Parlamentit në të ardhmen, do të pengonin dhe vështirësonin ambicjet e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Eurodeputetët u bëjnë thirrje të gjithë liderëve politik të vazhdojnë përpjekje që zgjidhja të gjendet brenda institucioneve demokratike. Këto institucione duhet të jenë funksionale në mënyrë që të përballojnë sfidat e integrimit evropian, thuhet në deklaratë, në të cilën më tej citohet se debatet politike duhet të bëhen në këto institucione, vendimet e të cilave duhet të respektohen nga të gjithë. Opozita ende nuk e ka vendosur nëse duhet të pranojë ofertën e kryeministrit Berisha për hetimin e zgjedhjeve nga 100 prokurorë. E megjithatë janë juristët që e vinë në ndihmë kësaj zgjidhje të mundshme, duke u shprehur se ajo nuk shmang politikën nga verifikimi i rezultateve që mund dalin nga hetimet dhe ndihmon njëkohësisht për të afruar palët. Ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zoti Kristaq Kume, në një intervistë në gazetarin Yıldız Mitro, shprehet se ekziston mundësia që me një kërkesë të përbashkët në komisionin hetimor të vihet në lëvizje prokuroria. Për këtë kërkohet vetëm konsensusi mes palëve. Hetimi i zgjedhjeve nga një trup e përbërë prej 100 prokurorësh është rruga që afron qendrimet e palëve dhe jep zgjidhje ngërçit politik në vend. Ky është argumenti i dhënë nga juristi Kristaq Kume, i cili në një intervistë për televizionin Klan, shprehet se nëpërmjet kësaj oferte të bërë nga kryeministri Berisha në adresë të opozitës, synohet të bëhet një transparencë plotë zgjedhjeve të 28 qershorit. Sipas ish kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për të vënë në zbatim një nismë të tillë, më parë komisioni hetimor duhet të ndjekë këtë procedurë. Oferta që ka bërë kryetari mazhuancës është një ndër rrugët për të afruar palët në gjetjen e zgjidhjes për këtë krizë politike. Është një zgjedhje e cila nuk anashkalon partit politike në zgjidhjen e krizës, nuk anashkalon institucionin, parlamentin, komisionin parlamentar, por në të njëjtën kohë krijon mundësira edhe për mos mbivendosje të punës midis institucioneve, ndarjen e pushteteve. Komisioni hetimor parlamentar i plotësuar ka të drejtën e plotë dhe mundësinë e plotë që të marrë një vendim në zbatim të cilit ti kërkohet prokurorisë së vendit të hetoj procesin zgjedhor, produkti që mund të realizoj hetimi i prokurorëve, të jetë informacioni që do t'i përsidhet pastaja parlamentit dhe lënda mbi të cilën parlamenti do të punoj për reformën e re zgjedhore me objektivin final që të mos të përsëriten fenomenet të cilat mund të ndeshi gjatë hetimit grupi i prokurorëve. Por juristi Kume shkon më tej në argumentin e tij teksa thekson se një tjetër rrugë, edhe kjo që mund të shërbejë në funksion të zgjidhjes së ngërçit politik, është aktivizimi i shoqërisë civile, e cila sipas tij me mandatin e dhënë nga Komisioni Hetimor mund të bëjë transparencën e zgjedhjeve të 28 qershorit. Variant që sipas zotit Kume ka gjetur dhe mbështetje në rezolutën e Këshillit të Evropës. Ndërkohë Ylli Manjani, një ndër juristët më të njohur në vendin tani i Asamblesë së Partisë Socialiste, shprehet se kjo është një lojë e Ramës për të mos njohur si zgjedhjet ashtu edhe komisionin hetimor, pasi nuk do që opozita të luajë funksionin e saj për kontrollin e qeverisë. Loja politike e nisur nga Rama pas humbjes në zgjedhjet e qershorit për antarin e Asamblesë Socialiste Ylli Manjani, po pengon opozitën të ushtrojë rolin e saj, oponencën ndaj qeverisjes. Sipas Ylli Manjanit, zgjedhjet janë një kapitull i mbyllur tashmë dhe socialistët në vend se të mbështesin aksionet e gabuara politike të krye socialistit, duhet të mendojnë për të punuar për qytetarët që i kanë votuar. Çështja e zgjedhjeve dhe hetimit të zgjedhjeve dhe transparencës së zgjedhjeve në Shqipëri ka marrë fund. Ne nuk kemi luksin që të merremi pafundësisht dhe përjetësisht me këtë çështje. Zoti Rama krijoi një kazus për të mbajtë frymën e njerëzve drejt politikës. Dhe me këtë veprim që po bën, Zoti Rama i ka shërbyer në mënyrë besnike keq qeverisës së vendit, pra sepse ka arritë të shfokusojë vëmendjen e njerëzve nga problemet e ditës. Të gjithë mbajnë frymën tani te kutit, do hapen as do hapen kutit. Nuk janë zgjidhje më të merremi pafundësisht me kutit. As komisionet hetimore, as 100 prokuror, as 700 zyrtar, as 25.000 komisioner, kjo është një histori që çelët vetëm ditën e zgjedhjeve. Kur të filloj fushata arshme, mund të riqelim të diskutime. Sot
është koha për qeverisur. Rivillimin e protestave për të luftuar për transparencën e zgjedhjeve dhe opsionin e përfolur për të bojkotuar sërisht parlamenti, Manjani i cilëson absurde. Ngjan më shumë një lëvizje për destabilitet se sa një lëvizje për transparencë apo për konstitucionalizëm, siç pretendon zoti Rama. Zoti Rama sot është bashkëfajtor në politikën shqiptare për cënimin e rënd të kushtetutës vendit. Manjani është kategorik në qëndrimin e tij kundër një bojkoti të mundshëm të zgjedhjeve lokale nga ana e socialistëve. Sipas tij, askush nuk mund t'i mohojë qytetarëve shqiptar dëshirën për të patur shërbime më të mira në komunitet. Por kryesia e Partisë Socialiste vijon të refuzojë çdo oferë që bëhet nga kryeministri i vendit Seli Berisha për hetimin e zgjedhjeve. Deputeti Ditmir Pushati vazhdon të mbrojë qëndrimin e Selis Roz për hapjen e kutive të votimit nga një komision parlamentar. Nga ana tjetër në spektrin politik, Partia Republikane shprehet se socialistët do të jenë serioz me ofertat e majorancës. Për sa i përket propozimit të vjetër të Sali Berishës për hetimin e zgjedhjeve me 100 prokuror, do të thoja se nuk duhen 100 prokuror, po vetëm një majorancë që zbaton kushtetutën dhe nuk pengon transparencën. Transparenca kutive dhe kontrolli i zbatimit të ligjeve është detyra kushtetuese e ligjvendësit. Nuk duhen 100 prokuror. Mjafton një komision hetimor që nuk ndalohet të hap kutitë e votimit të 28 qershorit. Shpesh herë shtrohet pyetja: pse Partia Socialiste nuk i drejtohet për interpretim gjykatës kushtetuese? Përgjigja është një. Partia Socialiste kërkon që në mënyrë abuzive të mbajë të ngritur infrastrukturën e protestave, sepse koha që do t'i duhet gjykatës kushtetuese për shqyrtim dhe dhënje vendimi dhe vetë vendimi kësaj gjykatës kushtetuese do t'i jepte fund alibi socialiste për marrën e pushtetit me anë të protestave të rrugës. Ne republikanët do të konsideronim qëndrim pozitiv nëse Partia Socialiste do të pranon të ofertën e kryeministit të vendit për hetimin e zgjedhjeve nëpërmjet prokurorisë. Socialistët duhet të jenë të bindur dhe të demonstrojnë besim në organet prokurorisë. Ulja e borxhit publik dhe deficitit buxhetor sipas ministrit të financave Ridvan Bode mbeten mënyrat më efikase për të mbajtur larg situatat vështira ekonomike si ato që përjetuan shumë vende, përfshi edhe fqinjin tonë jugor Greqinë. Madje këto masa, por edhe një kujdes i veçantë në sektorin bankar do të mund të sigurojë një stabilitet të qëndrueshëm financiar për të paraprirë edhe ndonjë krizë të mundshme që mund të afrohet. Qeveria po ndjek një politikë më të kujdesshme makroekonomike për të mos sënuar stabilitetin në vend. Ministri i Financave Ridvan Bode mbështet politikën për uljen e borxhit publik dhe të deficitit buxhetor, elementë të cilët kanë shkaktuar jo pak probleme në vende të tjera, siç është rasti i Greqisë. Ne kemi filluar një politikë të reduktimit gradual të borxhit dhe deficitit, edhe pse jemi në parametra krahasimisht më mirë krahasim me vendet e tjera, ne mendojmë që për një zhvillim dhe mbështetje të qëndrueshme më të mirë për ekonominë e vendit, do kërkoheshin ritme ose nivele më të ulta të borxhit publik dhe kjo përmes uljes graduale të deficitit të vendit. Numri 1 i financave theksoi edhe një herë se Shqipëria mbeti jashtë vorbullës së krizës botërore për shkak të furnizimit ekonomisë me likuiditetin e nevojshëm dhe mbikëqyrjes eficiente të sistemit bankar. Bode shtoi se mbikëqyrja duhet të forcohet më tej për të paraprirë çdo krizë të mundshme. Edhe pse sistemi ynë bankar ishte liquid, edhe pse sistemi mbikëqyrja jonë ishte eficiente, ne nuk mund të themi se një vijim, një persistim në kohë i problemeve të sistemit financiar të bankave të rajonit, të bankave që kanë bijet e tyre në Shqipëri, do të mund të kursej një vend sado i izoluar apo sado avantazhet mund të ketë në një fazë fillestare. Unë jam i bindur që pas disa vitesh nuk do të kemi të njëjtin mundësi, të njëjtin kapacitet për të menaxhuar presionet e një krize tjetër të mundshme nëse nuk adresohet një mbikëqyrje e bazuar mbi kritere dhe rregulla në nivel rajonal dhe pastaj edhe më gjerë. Deklaratat e kreut të financave u bën gjatë një paneli diskutimesh mbi financimin e përgjegjshëm organizuar nga Banka e Shqipërisë. Në fjalën e vet, guvernatori Fullani kërkoi transparencë më të madhe, sidomos për mikrokredit. Mungesa e transparencës nuk shfaqet vetëm në formën e fshehjes të qëllimshme të informacionit, apo thjesht në neglizhencën, por edhe përmes zgjedhjes së mjeteve dhe formave
të gabuara të komunikimit. Konstatoj se reklamat e financës për zhvillim mikrokredis mund t'i hasësh vetëm në gurët e kilometrajit apo në grafikët amatoresk që langos bordurat e rrugve nacionale, urave e mëtej. Ndërkohë Greqia nga ana tjetër po përpiqet të gjejë një hua me interes të ulët nga vendet e bllokut, të cilat këto të fundit janë të ndara përse takon ndihmës që duhet i japin Athinës zyrtare. Ndërkohë presidenti i Komisionit Evropian ka kërkuar angazhim për gjetjen e një mekanizmi për asistencë teknike, ndërsa Krenaria nga ana tjetër ka bërë që Ministri i Financave të Greqisë të deklarojë se në Bruksel nuk mund shkojmë si lypës. Greqia nuk do të paraqitet si lypse në samitin e Bashkimit Evropian që mbahet në Bruksel më datat 25 dhe 26 mars. Ministri grek i Financave Yorgos Papakonstantinou tha se Athina kërkon një zgjidhje europiane të krizës dhe jo krijimin e një mekanizmi politik për ruajtjen e stabilitetit të euros. Nuk duam paketë ndihmash, por hua me kosto të ulët, tha për mediat greke numri një i financave në shtetin fqinj, duke theksuar se qeveria Papandreou është në gjendje ta hedhë vetë me pas shpine këtë krizë të rëndë financiare. E në një kohë që Greqia i drejton mesazhin e radhës së bllokut 27 anëtarësh, ky i fundit shfaqet i ndarë se i takon gjetjes së një zgjidhje përfundimtare. Presidenti i Komisionit Evropian Jose Manuel Barroso i bëri thirrje bllokut të bjerë dakord mbi një mekanizëm të asistencës financiare, por kancelaria gjermane Angela Merkel, e cila kryeson grupin kundër ndihmave konkrete, tha se masat e Papandreut janë të mjaftueshme për ta kthyer ekonominë greke në binar. Megjithatë, thirrja e Barrosos ka gjetur mbështetje tek Franca, Italia dhe Spanja. Borxhi 300 miliard dollarësh ka detyruar Papandreun të rris taksat e të ul pagat e pensionet. Për 2009, deficiti buxhetor i Greqisë arriti në 12.7% të prodhimit të brendshëm bruto. Kryeministri i vendit Seli Berisha kërkoi sot për shpejtimin e punës për zbatimin dhe përfundimin e një seri e projektesh të financuara nga Komisioni Evropian në 10 vitet e fundit. Detajet ju e sill Menad Zaimi. Mbledhja e Komitetit të Planifikimit Strategjik ka marrë në shqyrtim projekte të financuara nga Komisioni Evropian, zbatimi dhe përfundimi të cilave ka hasur në vështirësi. Bëhet fjalë për projekte të mbarthura për një periudhë gati 10 vjeçare, për të cilat kryeministri Seli Berisha kërkoi që komiteti të jap zgjidhje përfundimtare. Kjo nënkupton planifikimin e një qëndrimi të ri mbi disa prej këtyre projekteve, bazuar në problematikën që mbartin, çfarë ka sjellë zvaritjen e tyre në kohë. Ministria e Integrimit, e cila mbikëqyr ecurinë e projekteve, ka veçuar zbashku me Departamentin e Koordinimit dhe Bashkëndimit të Strategjive dhe Ndihmës së Huaj dhe i ka sjellë këto për një shqyrtim më të holësishëm në këtë komitet. Në disa raste është bërë domosdoshme edhe për shkak të kompleksitetit të ketë një qëndrim të ri. Disa prej këtyre projekteve kanë 8 vite, 10 vite në zbatim e sipër. Në ndonjë rast mund të ketë nevojë për ndryshim të mbikëqyrjes së projektit. Në raste të tjera ka domosdoshmëri për ndërhyrje dhe me buxhetin e shtetit. Janë projekte që bashklidhen me projekte të tjera, por është shumë e rëndësishme që kjo mbledhje t'u jap përgjigje të gjithë problematikës së këtyre projekteve në mënyrë që ato të zbatohen sa më shpejt tjetë mundur. Do të vijojmë me të tjera informacionet të ditës. Zyra për mbrojtjen e konsumatorve ka denoncuar një skandal të shpërndarjes së një botimi për mësuesit, nëpërmjet të cilit fëmijëve u jepen leksione se si të ndryshojnë preferencat e tyre seksuale. Drejtori i kësaj zyre, zoti Altin Goxhaj, për televizionin Klan ka sqaruar se tashmë do të kërkohet ndihma e parlamentit dhe ndërhyrja e ministrisë së arsimit, pasi tekstet në fjalë janë shpërndar pa lejen e autoriteteve shtetërore dhe pa dijenin e prindërve. E keni menduar ndonjëherë se personazhet e filmave vizatimor të tillë si Spider-Man apo Batman të pastrojnë pluhurat e shtëpisë, ose anasjellta, kukullat e njohura nga vajzat, Barbie, të luajë futboll, ose të jetë një lodër e djemve? Në dukje nuk ka problem, por që të nxisësh fëmijët e klasës së parë ose të dytë të mendojnë ose të krijojnë stereotipe të tilla, atëherë çështja bëhet më e komplikuar. Të tilla janë manualet e qendrës Aleanca Gjinore për zhvillim, e cila në bashkëpunim me ambasadën suedeze ka financuar një seri të tillë botimesh të cilat shërbejnë për mësuesit e fillores. Sa kaq, Zyra për mbrojtjen e konsumatorve e denoncon këtë seri botimesh
të cilat sipas kryetarit të saj Altin Goxhaj ende nuk kanë marr aprovimin e Ministrisë së Arsimit. Është një program shumë i fortë, shumë i financuar, i cili ka mbuluar në trajnimin e vet gati të gjithë mësuesit e Shqipërisë. Është program i zhvilluar në katër qytetet kryesore të Shqipërisë përveç Tiranës dhe ka pasur rreth 14 grupe trajnimi, të cilat kanë synuar t'i mësojnë mësuesit që t'u bëjnë një mënyrë të re të bërit mësim fëmijëve. Ideja është që djemt e vegjël mësojnë që të zbulojnë anën e vet femërore dhe vajzat e vogla që të mësojnë anën e vet maskullore. Dhe unë nuk kuptoj dot si ka ndodhur kjo e gjitha në hundën e Ministrisë së Arsimit. Në këtë program edukohen djemtë e vegjël që luajnë me kukullën Barbie. Dhe ata djemtë që luajnë me kukullën Barbie të mos ketë asnjë lloj influence nga mjedisi që t'ia ndryshojë këtë lloj lodre, t'u japin një lodër më maskullore, do thoja. Gjithë ky proces ndodh në hundën e prindit, në mungesë të dijenisë plot prindit. Nëse do të çojmë në parlament, në komisionin parlamentar të arsimit, një kërkesë për një seancë dëgjimore me Ministrin e Arsimit dhe mbas edhe me palët e interesuar që se duan të vinë për të diskutuar se me çdo drejtë jepet në të gjitha shkollat të veçare të Shqipërisë ky program fëmijëve të vegjël. Të konceptuar si manuale për mësimdhënie, këto botime përfshin të gjitha lëndët e klasës fillore, ku hartohen detyra të ndryshme për nxënësit, të mendojnë se si një djalë do të ishte vajzë ose një vajzë të ishte djalë. E pas të i denoncimit bërë nga zyra përmbrojtjen e konsumatorit, televizioni Klan në ditët në vijim do të trajtoj gjerësisht të çështi duke marrë opinionet të ndryshme si nga prindrit, mësuesit, ashtu edhe autoritetet arsimore ato shtetërore. Ndërkohë vjen flasim për tjera lajme të ditës. Romeo Leka, 25 vjeçari, i cili vetëm pak ditë më parë grabiti një bank dhe mori peng një studente, ka marrë masën e dënimit arrest me burg në një seancë që u zhvillua sot paradite në gjykatën e krimeve të rënda. Leka akuzohet për dy vepra, atë të grabitjes me armë dhe pengvarjes. Vetë akuzuari ka qenë i pranishëm në gjykatë, ndërkohë që trupi gjykues ka vendosur për kryerjen e një ekzaminimi mjekësor për të. Ai ka shfaqur shenja depresioni në sallën e gjyqit dhe kjo i ka bërë gjykatësit dhe avokatët që të kërkojnë një vizitë mjekësore për të akuzuarin. Familjarët e një të riu në Kukës e kanë akuzuar Romeo Lekën si vrasës të djalit të tyre pak ditë më parë në Greqi. Ndalemi tani tek indeksi mjedisit. Shqipëria ka arritur nivellet larta, përse të konë vitit 2010, duke u renditur e 23-ta për performancën mjedisore. Dhe në statistika, në 4 vitet e fundit, jemi ngjitur 34 pozicione më lartë. Shqipëria renditet në vendin e 23 midis 163 vendeve të botës për indeksin e performancës mjedisore për vitin 2010. Ky klasifikim është bërë në bazë të dhënave të raportuara nga një sër institucionesh prestigjioze ndërkombëtare, të cilat përmbledhen në një raport të përbashkët nga Universitetet Yale dhe Columbia të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga qendra ndërkombëtare e Davosit dhe nga qendra për kërkime mjedisore e Komisionit Evropian në ISPRA të Italisë. Sipas këtij klasifikimi, Shqipëria, e cila në vitin 2006 renditej në vendin e 57, në 4 vite ka arritur të renditet në vendin e 23. Ajo ka lënë pas 14 vende të Bashkimit Evropian, si Holanda, Danimarka, Spanja, Slovenia, Luksemburgu, Lituania, si dhe të gjitha vendet e rajonit të Ballkanit. Por në këtë renditje Shqipëria ka lënë pas edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadën dhe Australinë. Kontrolli i barnave dhe përdorimi i tyre tashmë do të kontrollohen nga një institut i veçantë, i cili përveç mbikëqyrjes do të ofrojë një shërbim më cilësor për pacientët. Ne kemi ministrin e shëndetësisë Petrit Vasili që ka dhënë detajet për këtë institut. Përdorimi i barnave jo gjithnjë është në të mirë të pacientëve. Efektet negative që ilaçet shkaktojnë te isumuri do të vëzhgohen për herë të parë nga mjekët, prodhuesit, farmacistët, por edhe përdoruesit e tyre. Farmakovigilenca që starton sot, e që cita të pasohet në ditët që vinë me ndryshimet legislative tashmë të përgatitura nga grupi punës, ajo do të ketë institucionin e saj kombëtar të ndjekjes, do të ketë mundësi që nëpërmjet tij të mobilizohet një sistem i tërë profesionistësh, qytetarësh, të profesionistë të gjitha llojeve të niveleve. Përfundimisht, çdo profesionist fushën e shëndetësisë do të ketë përveç shumë detyrave të tija në trajtimin e smurit dhe një detyrë thelpsore për të parë sjelljet e barnave në raport me patologjitë. Ky problem u vu në dukje gjatë konferencës së parë të farmakovigjilencës në Shqipëri, ku ishin të pranishëm përfaqësues të autoriteteve shëndetësore dhe të dërguar të ambasadës italiane në Tiranë. Përdorimi sa më i sakt i barnave është guri i themelit për një shërbim shëndetësor sa më cilësor. Farmakovigjilenca ka sjellë rezultatet e duhura gjatë viteve të fundit në sistemin shëndetësor të vendeve të zhvilluara.
Ditme viktima kjo e sot mja nga aksidentet rrugore, dy persona kanë humbur jetën, dy të tilla të ndodhura në rrethin e Beratit. Aksidenti i parë ka ndodhur në fshatin e Vodës rreth mesditës, ku një 24 vjeçar humbi jetën pasi teksa udhtonte me një motociklet, u përplas me bordurën anësore të rrugës si pasojë e shpejtësisë. Ndërsa aksidenti tjetër ndodhi rreth orës 16:30 minuta dhe viktima e tij mbeti një 37 vjeçar. Ilir Demira i po udhtonte me një motociklet dhe shpërplasur me një autovetur tip Mercedes me targa të Beratit. Sipas policisë, mjetet po udhtonin në kah të kundërt dhe përplasja është shkaktuar nga rrëshqitja e motocikletës si pasojë e lagështirës në rrugë. Të tjera lajme nga vendi do t'i ndiqni në vim, si gjithë një korespondentët tanë na ofrojnë zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Rënja një urteku dobore nga mali Tomorrit, që më pas solli dhe shembjen e rrugës që lidh Skraparin me komunat përreth, bën të izoluar afro 40 fshatra në këtë zonë. Shkatërimi i rrugës ka marrë me vete dhe shtyllat e tensionit të lartë, duke lënë zonën pa energji elektrike prej dy javësh. Banorët e fshatrave Gjerbës dhe Konaki kanë kërkuar ndihmë pushtetit lokal për zgjidhjen e situatës. Gjykata e shkallës së parë në Fier ka shtyrë për në 1 prill seancën në ngarkim të 5 komisionerëve të qendrës së votimit numër 3119 dhe 3120 në portës të këtij rrethi, të akuzuar për braktisje të detyrës gjatë zgjedhjeve të 28 qershorit. Shtyrja e seancës erdhi pas kërkesës së avokatit të një prej të akuzuarve për të njohur me përmbajtjen e dosjes. 130 kg lëndë narkotike tipit marijuan u kap dhe u sekuestrua mbrëmjen e djeshme nga agjenta antidrogës në policinë e Gjirokastrës. Sasia e drogës ishte e fshehur në një mjet tip BMW që po lëviste nga fshati Lazarat në drejtim të Gjirokastrës. Sapo ju bëshej nga uniformat blu për të ndaluar, drejtuesi i mjetit u kthye në drejtim të Lazaratit. Më pas ai braktisi autoveturën dhe u largua në drejtim të paditur. Doganat maqedonase nuk po respektojnë marrëveshjen e Ohrit, lidhur me shkeljen e përqindjes numrit të shqiptarëve që duhet jenë të punësuar në këtë sektor. Ndikimi Senselion. Drejtori i doganave të Maqedonisë Vanço Kargov gjatë 3 viteve sa është duke u thëgjur këtë institucion, në vazhdimsi ka sabotuar parimet e marrëveshjes së Ohrit për përfaqësim adekuat të shqiptarëve. Kargov ka shkuar aq larg saqë në faqen e drejtorisë së doganave ka publikuar ligjin për doganat, panelin ku thuhet se gjatë punësimeve dhe emërimeve të funksionarëve në dogana duhet të respektohet parimi i marrëveshjes së Ohrit për përfaqësim adekuat të bashkësive etnike. Si rezultati politikës së këtij, gjatë 3 viteve të kaluara në doganat e Maqedonisë janë punësuar gjithsej 252 persona, prej të cilëve vetëm 3 janë shqiptarë. Përfaqësimi aktual i shqiptarëve në këtë institucion është vetëm 10%, kurse në hierarkinë udhëheqëse shqiptarë është vetëm zëvendës drejtori. As në qeveri, as në Ministrinë e Financave gjatë ditës së martë nuk janë prononcuar nëse do të ndërmarrin masa ndaj drejtorit Kargov për sjelljen e tij sa i përket përfaqësimit adekuat të shqiptarëve. Vet Kargov në bisedë telefonike nuk ka komentuar shkaqet për mospërfilljen e marrëveshjes së Ohrit, por ka akuzuar zëvendës drejtorin shqiptar se i ka përgatitur kurth. Nga Shkupi për TV Klan, Isan Saliu. Vëmendje e medias botërore është e fokusuar në Francë, atje ku humbja në zgjedhjet lokale i ka shkaktuar një imazh të dëmtuar qeverisë së djathtë atje. Dhe Sarkozy si gjithnjë bën kontrollin e dëmeve, duke u përpjekur që ta përmirësojë sa tjetër mundur. Në qeveri se ai do të përfshi disa nga kritikët e tij më të fortë. Kjo nga analistët konsiderohet si një përpjekje për të paraprirë zgjedhjeve presidenciale të vitit 2012. Ne kemi Bora Sadrian. Pas humbjes së thellë në zgjedhjet lokale, presidenti francez Nicolas Sarkozy ka vendosur të ndryshojë qeverinë, duke përfshirë në kabinetin e ri disa nga kritikët më të fortë brenda partisë. Në krye të listës është François Baron, i cili do jetë ministri i ri i financave, Eric Vert, ministri i punës, Marc-Philippe Dobres, ministri i rinisë dhe solidaritetit, dhe Georges Tron, sekretari i shtetit për shërbimin civil. Në zgjedhjet lokale të së dielës, partia e qendrës së djathtë të presidentit Sarkozy fitoi vetëm 36% të votave, kundrejt socialistëve që morën 51%. Socialistët në Francë kanë marrë tashmë në nën kontroll 21 nga 22 rajonet. Analistët thonë se presidenti po bëhet gati për një reformë të thellë në qeveri përpara zgjedhjeve presidenciale që do mbahen në vitin 2012. Duke marrë shtys nga humbja në zgjedhjet lokale, sindikatët të ndryshme në Francë kanë organizuar grevë kundër politikave sociale dhe ekonomike të presidentit Nicolas Sarkozy. Nga kjo grevë është prekur një pjesë e trafikut urban dhe ai e kurudhorsi dhe shkollat.
Sindikatat kanë bërthire për protesta në më tepër se 70 qytete. Një stuhi e fuqishme ka përfshirë qytetin e Perthit në pjesën perëndimore të Australisë. Agjencia e lajmeve Reuters raporton se mbi 100.000 shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike, në një kohë që dëmet materiale vlerësohen në mbi 100 milion dollar. Qyteti është goditur nga era me shpejtësi mbi 120 km në orë, siç mund të ndiqni edhe nga pamjet në ekran. Shumë shtëpi janë në ujë e në shumë zona ka patur rrëshqitje dhëu. Dëme ka patur edhe në aeroportin e qytetit ku janë dëmtuar terminalet. Si pasoj, janë anulluar shumë fluturime. Autoritetet lokale kanë vendosur mbylljen e shkollave dhe të spitaleve. I bekuar me fat edhe talent Lionel Messi, por ka edhe shumë besimtar shqiptar të cilët kërkojnë një tjetër bekim. Te kisha e Shenandoht, tashmë prej së martës kaluar, ka nisur pelegrinazhi i përvitshëm, ku njerëzit për 13 martë rresht ngjiten në vendin e shenjtë duke u lutur për shpëtim fizik dhe shpirtëror. Besimtar të shumtë nga gjithë Shqipëria janë drejtuar kishës së Shenandoht në Laç në të martën e dytë nga 13 të tilla që zgjat pelegrinazhi. Kjo fest i ka fillimet e saj që pas vdekjes së Shën Antonit në 13 qershor, rreth vitit 1250, ku sipas gojdhënave për 13 të marta ka ndodhur disa mrekullira. Gjatë tyne 13 martave, se nga ana jon, si kish, ju ofrojmë gjithë besimtarve e mundësin që të rfejnë për gjithë besimtarë katolikë, për gjithë njerëzit që vinë këtu në këtë shenjtëtorë, sa është e mundshme ju ofrohet nëse kanë dëshirë që të bashkëbisedojnë me një frat për një problem, për një këshill, për një çka tjetër, ose mbi gjitha të thjesht shpeshherë kërkojnë një lutje, ne jemi të gatshëm vazhdimisht domethënë që të pranojmë kërkesat e tyre. Nga të dhënat besohet se kjo kishë ka fuqi shëruese. Besimtarët kërkojnë në të shpëtimin fizik dhe shpirtëror. Na kanë më fort. Na kanë më fort. Kemi pas raste për vdekje, na ka pështu. Na e punë, na e takat, shnet, gjithat menet e Zotit, ne na e kisha lashit. Vim shumë herë, shpesh, edhe tani me qërë dhe 13 qërëshori që të vinë, që dita më kryesore, që vinë e rrimë këtu një natë, disha që të vinë 13 martë, nga që besoj shumë. 13 qërëshori, dita kur Shën Antoni ndëroj jetë, është dhe kulmi i kësaj feste ku me mira i qytetarë pushtojnë këtë kishë, duke ndezur qirin dhe duke u lutur. Me këtë shpresë të shqiptarëve për ditë më të mira, po e mbyllim dhe edicionin qendror të lajmeve në televizionin Kombëtar Klan. Takimi i radhës me ne do të jetë në orën 22, deri atëherë keni një tjetër mundësi për të njohur me zhvillime të tjera të ditës nga vendi e bota, duke klikuar në faqen tonë zyrtare, tvklan.al. Dërkohë emisioni Opinioni gazetarit Blendi Fevziu do të vinë në orën 22:15 minuta, kësaj herë në formatin e një dosieri. 22 mars i vitit 1992, pas plot 48 vitesh, pas pushtetit absolut të Partisë së Punës, në fuqi në pushtet në Shqipëri vjen Partia Demokratike. Filmime ekskluzive që transmetohen për herë të parë, madje edhe nga kamera amatore, të ngjarjeve më të rëndësishme brenda Partisë Demokratike, nga data 20 deri në 23 mars të vitit 1992. Unë ftoj të gjithëve të na ndiqni. Bashkëmiropafshim me shikim të këndshëm.